Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Sapo shënon ora 15:30 apo 15:35, ne jemi përpara ekranit të Vision Plus me shumë energji për të treguar gjëra të bukura në ekran, për të treguar të rinj të cilët dinë të bëjnë jashtëzakonisht shumë gjëra, njëkohësisht me shkollën, njëkohësisht edhe me talentin e tyre. Edhe në ditën e sotme nuk do të mungojë energjia jonë për të cilë gjëra të bukura, dhe mbi të gjitha i ftuari i ditës së sotme është Endre. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi ne sot. Përshëndetje. Shumë energji edhe patjetër mbi gjitha edhe gjyra interesante që ju bëni aty së bashku në shkollë me grupin tuaj. Si ka lindur pasioni jot për kërcimin? Pasioni im për kërcimin ka nisur në moshën 5 vjeçare, si një fëmijë që kisha gjithmonë sheft kërceja, si në shtëpi, si në darga familjare. Dhe dëshira ime e parë tek prindit ka qenë të futen në kurs kërcimi. Dhe ja ku jam tani që kam plot 10 vite eksperiencë. 10 vite eksperiencë shumë, jashtëzakonisht shumë kur mendon që ti je vetëm 15 vjeç edhe 10 vite i ke kaluar duke kërcyer, nga ana tjetër edhe në shkollë. Sa e vështirë ka qenë për ty të menaxhoje të dyja situatat? E vështirë është sepse të dyja duan përkushtim, por nëse diçka e kemi shef dhe me dëshirë të madhe mund t'ja dalim ta gjesh kohën ku të duhet. Për ti bësh që të bësh të dyja, ku shkëlqen më shumë ti? Shkëlqen në shkollë apo shkëlqen në koreografi të kërcimeve? Më shumë në koreografi se si gjithë çunat, mund të them që tek shkolla jemi pak si kështu, po prap nuk jemi keqë. Nuk jemi keqë me nota në mësime, apo jo? Thjesht pasioni për kërcimin është më i madh se sa për shkollë. Po, ka është më shumë se shkolla. Mendon që të ardhmë ndoshta është herë për pyetur, po ti tashmë je në gjimnaz, kam përshtypjen në vitin e parë apo jo? Jo, apo ende në klasën e 9. Okej, do të kalosh në gjimnaz dhe patjetër që do të lindë ajo pyetja që do të bëjnë të gjithë zyshat. Çfarë do të bësh kur të rritesh? Ka lindur, më saktë. Ka lindur prej kohësh. Do doja ta vazhdoja shkollën për kërcim, por më duhet të kem edhe një degë të dytë sepse siç të gjithë e dimë që arti në Shqipëri nuk është shumë i paguar dhe nuk është shumë i vlerësuar. Mendon që nuk është i vlerësuar, prandaj do të çojë në një degë tjetër apo ke dëshirë shumë që të bësh edhe diçka tjetër? Mirë do ishte të kem dy degë sepse ku diet ti kemi. edhe kjo vlerësimi është. Edhe vlerësimi. Ku e ke parë këtë mungesën e vlerësimit? E ke vënë re, domethënë ndoshta që nuk promovohet sa duhet. Ku qëndron problemi sipas mendimit tënd? Po, sepse shoh shumë mëshatar të mi të mëdhej që merren me kërcim me gjëra të tilla dhe prapë nuk mund t'ia dalin me dëshirat që kanë. Po nëse do të vazhdoje shkollën, do të ishte për të vazhduar ndoshta si balerin apo si kërcimtar hip hop, street dance. Juve pëlqen më shumë këto të street dance-it? Më shumë për hip hop sepse është më stili im, jam çuna dhe më pëlqen më shumë. Jam çuna, po edhe çunat më bëjnë balerin. Po prapë, edhe balerin nuk është keq, por patjetër, se bëjmë shaka, patjetër ti nuk pëlqen, nuk jena atë fushë dhe prandaj do që të vazhdoje një shkollë siç është ajo e street dance, ndoshta në Akademinë e Arteve. Por ende nuk e ke vendosur me sa shoh. Dhe nuk je shumë i qartë. Jam prapë në mendje. Po nëse do të vazhdosh një shkollë tjetër, do të ketë afër degën e kërcimit artet ose diçka, ndoshta që përfshin te fusha arteve apo do jetë e gjitha një gjë tjetër? Edhe kjo më shumë tek artet, por nuk e di. Nuk e di. Mirë, flasim pak më shumë për kërcimin. Sa orë në ditë ose sa ditë në javë shpenzon duke kërcyer? Unë çdo ditë në javë shpenzoj kohë duke kërcyer. Jam apo jam në akademi, prap minimumi në ditë 2 ose 3 orë më shkon. Nuk mund të rrit dot pa kërcyer. Nuk rrit dot pa kërcyer. Të ndodh që edhe në shtëpi të nisësh edhe të kërcesh. Po, në shtëpi po. Po si ndihen familjarët e tua? Bërtasin e çik që duhet të dedikosh më shumë kohë mësimeve? Po mësimet po, por edhe më vërtasin nga jeku ngrej shumë muzikën. A janë shqetësu të gjithë komshinët e tu për muzikën e ne? Jo, komshit jo, po. Akoma nuk ka shkuar deri atje. Jo, akoma. Po mirë, me grupin si shkon? Ju jeni një grup i madh që bëheni bashkë, po. Pas ditëve shpenzoni kohë duke bërë prova. Po, duke bërë prova, duke folur për koreografitë që marrim, kërcimet, muhabetet e rinj, çdo gjë. Po jo për shkollën. Çfarë ka muhabetet e rinj me vao? Tani. Nuk më tha, çu tani keni lindë ju me muhabetet e rinj? 15 vjeç? Po tani. Vetëm pret. Hajde, më tregoni çu mësoj nga ty. Çfarë diskutoni? Keni nisur çiftet e parë? Po ti ke bërë këtë gjë para me. Ne 15 vjeç. Nuk bëj, si është ajo memja, nuk bëhet llaf. Nuk bëhet llaf. Jeni një brez më i shkallë, thotë jo, pse kam kuptuar, ë? Po, jeni edhe miq me njëri tjetrin. Po, miq, shok të ngushtë, vlezër, motra, çdo gjë. Çdo gjë, kaloni shumë kohë me njëri tjetrin. Mendoni që shkërcimi ajo që ka bërë më së shumti së bashku, domethënë të kaloni ndoshta edhe atë stresin e provimeve. Po, ju ka afruar me njëri tjetrin, ju ka bërë më besti, siç është ajo shpreha juaj? Na ka afruar shumë, edhe kur nuk jemi me ata, na merr shumë malli. Të merr shumë malli për pjesën tjetër. Po si ja bëni gjatë verës që nuk takoheni? Apo gjatë verës prapë takohemi, po. Ja dy javë janë ato, po, dy javë. Po gjithsesi jeni gjithmonë me njëri tjetrin. Po, gjithmonë, edhe nuk rrim dot pa njëri tjetrin.
Çfarë mendoni, ndoshta të bëni një grup i madh kur t'jeni pak më të rritur për të bërë pjesë te televizioneve shqiptare, për shembull si balerin, keni një synim në kokë si grup flas? Si grup duam ta vazhdojmë këtë gjë, të bëjmë një grup të madh me një fan ndërkombëtare ose me një fan të madhe, po, sepse nuk dua që këtë gjë ta lë thjesht në efemeri, dua ta vazhdoj edhe më tej. Ta vazhdoni edhe më tej. Pavarësisht se mendojnë që nuk është fitim prurës, se ti je ende i vogël për ndoshta për ta kuptuar, por gjithsesi jeni brenda temës edhe e keni kuptuar që ndoshta ndonjëherë nuk vlerësohet ai sa duhet. Mendon që në një vend që është jashtë Shqipërisë mund të ishte më i vlerësuar, mendoni ikjen, domethënë gocat më than pak sa do t'i kemi edhe pastaj në emision pjesën tjetër të grupit që dukshëm i kanë ato le të themi pikpjetet e veta në kokë, që ndoshta po t'ishim jashtë vendit do t'ishim më të vlerësuar. Mirë do ishte të lëvizim, të mos fokusonim vetëm tek Shqipëria, sepse Shqipëria nuk është shumë aktive ndoshta për. Po, nuk është shumë aktive për artin dhe kërcimin që duam të ndjekim ne. Dhe mendoj që jashtë shtetit do të kishte më shumë vlerësim dhe do të ishte më mirë për ne. Do të ishte më mirë për ju. Po zyshat në shkollë, a ju mbështesin paksa mam kujtohet që kryem që në gjimnaz, që nxënësit që kanë qenë pjesë e aktiviteteve, sikur kishin atë suportin, patjetër që në shkollë të gjithë vlerësohen të barabartë, po në kuptimin që ju kuptojnë kur ju në orën e fizkulturës nuk jeni aty, po bëni prova të shkolla. Po. Gjithmonë kuptojnë edhe çdo herë që kemi koncerte ose gjëra aktivitete tek shkolla na marrin ne si koreograf të shkollës. Të koreograf edhe i mësoni fëmijët? Po, po. Fëmijët e tjerë, po si është marrëdhënia kur jeni këtu në rolin e profesorit, ndjeni çik më mirë, po. Ndjehemi pak si më haj. I bëni çik shisni çik më. Po. A ju kanë le të themi frikë ose si ta shpjegoj, në kuptim jo frikë, po ndoshta ju shohin vërtet kështu me shumë seriozitet këtë pjesën gjatë aktiviteteve, janë edhe fëmijët e tjerë, jo ato që ndoshta ju jeni në kurse dhe mësoni më tepër, po fëmijët të cilët janë më aktiv ndoshta pavarësisht se kanë lidhje me kërcimin, si e presin këtë? Të gjë presin shumë mirë sepse duan dha ata të marrin pjesë, por në disa fëmijë edhe nuk mund ta bëjnë sepse ndonjëherë nuk është talenti, po, thuati. Po, ndonjëherë nuk është talenti. Dhe kështu, mendojnë që talenti lind apo edhe me pak punë mund ta rregullosh? Edhe me punë mund ta rregullosh, por nëse ke lindur me talent mund të jesh më i talentuar në atë drejt. Në atë gjën që bën. Ke një mesazh të përdhëm për gjithë fëmijët që të ndjekin nga ekrani aty, fëmijët, si e bëra këtë sikur po bëjmë emision për 5 vjeçar, po kështu më duket. Për të gjithë adoleshentët që të ndjekin tani nga ekrani edhe që ndoshta kanë shumë dëshirë të futen në kërcim, të ndjekin në ëndrat e tyre, se ti ke 10 vite, ëh, sa do të flasim që je i vogël, po ke 10 vite që e bën si gjë. Do doja të thoja që për moshatarët e bashkëmoshatarët e mi të ndjekin në ëndrat e tyre. Dhe pse jo të shpenzoj kohë duke kërcyer, duke mësuar kërcime. Për shembull, je duke pirë një kafe ose atë kafja aty është, por kërcimi duhet punuar shumë orë për t'ia dalë të gjitha gjërat që ke dëshirë, patjetër. Unë falenderoj shumë që ishe me ne sot, edhe kemi dhënë edhe mesazhe të bukura dhe pozitive. Po, shumë faleminderit.